kohësh në ambientet ku jetojmë, një piesë e mirë kanë vendosur të mbajnë edhe peshë. Akuariumi shihet tani jo vetëm si një dekoracion, por si diçka që mund të largoj vëmendjen tonë nga streset dhe problemet e ditës. Duket sikur jemi zhytur në thellësinë e detit e prej andej kemi marrë vetë se një copës të ti për ta bërë diçka personale. Pak janë të ndërgjegjësuar që akuariumi në fakt njihet se përbën një antistres të shkëlqyer. Sot do të flasim për akuariumet edhe për peshqit, sidomos sepse ato janë dhe veçantia në të vërtetë. Kur flasim për peshqit, sa të preferuar janë ata sot? Si ka ndryshuar me kalimin e kohës? Kam fillu më preferu gëgja peshqin, se tu qenë se edhe akuariumi është antistres, është relaxus, edhe kam fillu më preferu shumë njerëzit në përgjithësi. Kur vjen dyqanin tuaj, e shprehni si një mendim për një dekoracion në apartament, apo si diçka antistresuese? Si diçka antistresuese, po edhe si diçka e bukur, që të treqë syrin. Edhe shumë të klientëve për shkak të preferojnë nga këto lloje. Një sër rregullash teknik, sidomos për rifreskimin e ujit, në të kundërt mbetet si peshku pa ujë. Çfarë duhet kemi parasysh ne në momentin që është pastrimi, ushqimi, të gjitha këto? Është pastrimi i filtrit, është ushqimi në një orar të caktuar, edhe në një dozë aq e pranueshme për aq pjesa janë brenda, edhe jo më tepër, se çdo gjë është kaqon probleme, nuk është e mirë për peshqit. Kjo është edhe ushqimi i herë 24 orë për dorë në përgjithësi. Peshqit janë të llojeve të ndryshëm, kjo bazuar në preferencat dhe njohet që ata kanë mbi botën ujore. Po kur flasim për llojet e peshqve, ne po shohim këtu kemi disa, por po, është vërtet, këtu ka shumë lloje peshësh që hyn edhe ke goldfishit, edhe ke tropikalët, edhe ke agresivët. Për shembull, ka peshë janë goldfishët, në përgjithësi përzihen gjitha ato llojet e peshqve që janë me dopjo bisht, me ngjyra ndryshme, kurse ke tropikalet janë ato që janë më tepër agresive. Edhe këto nuk mund t'i përzish dot të dyja racat brenda një akuarium. Po, unë shoh që diku kanë edhe peshkun pastrues, nuk e di nëse ai ka një emër, por çfarë roli ka? Ai kur rolin që ushqehet me yndyrën e akuariumit, ndihmon të mbaj xhamat pastër. Ai është i vetmi peshq që bashkëton me gjithë llojet e peshqve. Ai nuk ka nevojë për kujdese ose për ushqimin e vet sepse ai jo, për ushqim ai nuk ka nevojë, thjesht ai ushqehet me yndyrën e akuariumit. Është lloji modelit i atij. Pas orëve të zgjatura të punës në kohët moderne të mbyllur në përzyra apo studio, me sy të vagulluar nga ekrani i vogël i kompjuterit, nëse shkëput dhe hedh syt për një çast me një mini botë ujore, shikimi tjetërsohet. Mendja të shtendoset, nis e qetësohet, gjithçka rigjenerohet nga një tjetër botë e bukur që shfaqet befas, qëndron aty për aty, lëvrin në ngjyra, forma jetësore, për të rifilluar më pas aty ku e ke lënë, duke e balancuar çlodhjen me lodhjen. Ju pak më parë më treguat që një prej llojeve të peshkut që është ai papagall, që është edhe i pëlqyer, por çfarë veçorish ka ai si peshk? Ai është hyjnë ke tropikalet. Është i çik më pak agresiv nga si më tjerë, dhe është ka formën e veçantë dhe quhet papagall, edhe është ka dhe ngjyrën e theksuar. Edhe klientët e preferojnë shumë atë lloj, se është edhe i fortë, rezistent. Kto quhen goldfish, këto që janë këtu, kurse këtu është bërë një përzierje me goldfish edhe me një racë që quhet koi, që emri këtyre në përgjithësi quhen shumë buki. Kjo është që dalin me ngjyrë. Po kur vjen puna te akuariumet, sa të rëndësishëm është që momentin që ne vendosim të marrim peshë, të zgjidhim dhe ambientin e duhur në akuariumet. Ambienti i akuariumit duhet të jetë që mos harrafi dhe drita diellit. Duhet të jetë një ambient të errët, se akuariumi ka dhe ndriçimin e vet. Dhe akuariumi normalisht sa më i madh jetë, aq më sy ka, aq më relaksues është, aq më pak probleme ka. Pastaj është nga dëshira e klientit. Se sa ambienti kalon në akuariumit në shtëpi, ku e ka menduar rejës, në përgjithësi, është klienti e që e mendon ku do ta vendosë. Ne thjesht i japim sugjerimet. Janë mundësit ato që e lejon një klient, mundësit ekonomike, apo dëshirat të... Mundësit ekonomike, janë ato që dhe a që kanë kuoton, edhe ne mundohemi të përshtasë, që edhe i të ngele t'i knaqë. Po, kur vjen puna, cilat, kush prej këtyre është më i preferuari? Ai që kërkohet më shumë? Si goldfishet. Në përgjithësi goldfishet, se janë edhe më me pak kujdesje, kurse tropikale duhet të përkushtohesh çik më tepër krahasim me të tjerët.
Sa kohë ka që bota ujore është vendosur tashmë edhe si pjesë e familjeve tona shqiptare? Tu gati rreth 10 vjet, ka që është ka filluar të preferohet goxha. Tash gjithmonë fillon e vjen e shtohat. Mendoni se do të kishim më shumë mundësi sikur të llojet e peshqve të ishin akoma dhe më të ndryshëm nga njëri tjetri apo ka një kosto të cilët nuk përballohet në shoqërinë? Po, se peshqit e urave të ëmbla kanë më mira llojesh. Ne jemi munduar të përshtatim edhe çimet tregun shqiptar. Se peshqit pastaj ato që kanë klientë për shkak që duan ai diçka të veçantë, sillet më porosi. Pastaj ne thjesht i tregojmë katalogjet, fotot që bim dakord. Nuk e di cilat janë këshillat që ju jepni një person i cili vjen në dyqanin tuaj dhe kërkon që për herë të parë të mbajë një peshk. Nuk e di. Po varet në çfarë kushte do ta mbajë ai peshkun, që në ato kushte që ka, ai unë do t'i përshtatë edhe peshkun. Thjesht nëse do ta ketë me pompat, me sistemet e filtrimit, me këto që janë domosdoshmë për akuariumet, ka më pak probleme. Nëse ta ketë në një ambient thjesht, thjesht do ketë për kujdesim për ndryshimin e ujit, edhe të temperaturave. Kaq. Pastaj kur vjen puna te ushqimi, besoj se çdo gjë është e përcaktuar dhe nuk është se kanë shumë. Ka ushqime që është universal, përgjithsisht që përdoret edhe për gjithë llojet e peshqve, ka edhe pastaj ushqime që janë çit kushtueshëm që përdoren për lloj peshku. Ato në përgjithësi përdojnë për akuariumet e mëdha, ato që kam. Kurse për këta akuariumet e thjeshta përdojnë një ushqim universal që edhe nuk e ndot shumë ujin, që është më pak i ndryshëm në krahasim me ushqimet e tjera. Unë pash pak më parë që jo vetëm peshqit, por edhe breshkat e ujit po, janë preferuar. Janë preferuara. Ka lindë si kjo ide që është janë fatësielse, edhe njerëzit kanë filluar me i preferu, i marrin, shumica i bën edhe për dhurata. Kushtoj nga 1.000 lek më i vogli në form globi, i hapur nga sipër me diametër 20 cm, 800 deri në 1.000 lek mesatari me diametër 30 deri në 40 cm, nga 20 deri në 30.000 me diametër mbi 50 cm, kjo vetëm përsa i përket mureve, pa banorët pesh brenda, të cilët mund të zidhje në numër sa dëshirohet dhe mundet. Brenda çmimit përfshin edhe të gjitha pajisjet, pompa, ushimi dhe ilaçet.